Gjykata lart ka vendosur të mos pranoj rekursin e dorzuar prej bashkëshortëve Bua nga Himara, të cilët akuzojnë ish deputetin socialist Alket Hyseni se ka përfituar 11.000 metër katror tokë në Himar, në një pronë që ata pretendojnë se u është marrë me dokumenta të falsifikuara. Kolegji penal me kryesues gjyqtarin Ilir Panda ka konstatuar se vendimet e gjykatave më të ulta, të cilat kanë vendosur pushimin e procedimit penal ndaj Hysenit, nuk kanë shkelje procedurale, të cilat do të mundësonin shqyrtimin e rastit në gjykatën e lartë. Në vitin 2017, Hyseni, i cili ishte deputet, shkëmbeu disa pasuri të tij në Vlorë me një tokë me sipërfaqe 11.000 metra katror në bregun e Dhërmiut. Më pas këtë pronë e vuri në dispozicion të ndërtimit të kompleksit turistik Jonjan Olea, një projekt i miratuar në favor të dy biznesmenëve të tjerë nga Këshilli Kombëtar i Territorit me firmën e kryeministrit Edi Rama. Në këmbim të tokës, Hyseni do të merrte një sipërfaqe ndërtimi në vila të kompleksit turistik. Pasi vjen në dieni të këtij fakti, Mantho dhe Irini Bua kallëzojnë Alket Hysenin në ish prokurorinë për krime të rënda, për korrupsion. Sipas tyre, prona e fituar nga Hyseni më parë ka qenë tjetërsuar me dokumenta false nga një familjar i tyre. Në kallëzim ata deklarojnë se Alket Hyseni ishte në dieni të problematikës së asaj prone, që në kohën kur ai u emërua si i dërguari special i kryeministrit Rama për verifikimin e titujve të pronësisë së bregdetit në vitin 2015. Bashkëshortët Bua deklarojnë gjithashtu se prona e përfituar nga Alket Hyseni nuk lejohej të tjetërsohej pasi mbi të ishte vendosur bllokim në kuadër të një procesi civil ndërmjet tyre dhe Stefo Buas. Në dhjetor të vitit 2018, ish prokuria për krime të rënda, e cila drejtohej nga Donika Prela, kërkoi nga gjykata pushimin e hetimit ndaj Alket Hysenit. Sipas hetimeve të prokurorisë, nuk u zbuluan elementë të korrupsionit nga ish ligjvënës i socialist, ndërsa lidhur me dyshimet për falsifikimin e pronës, gjykata krimeve të rënda deklarojnë atë kohë se kishte një proces të hapur civil në gjykatën e Vlorës. Ky vendim pushimi u la në fuqi nga apeli i krimeve të rënda vetëm 2 muaj më pas, në shkurt të 2019-s. Bashkëshortët Bua ju drejtuan me rekurs gjykatës së lartë, e cila pak ditë më parë i vuri kapakun hetimit ndaj Alket Hysenit, duke e pushuar përfundimisht.